gjendet djathi 3200 vjeçar. Djathi më i vjetër në botë gjendet në një varë egjiptian, por ai mund të jetë infektuar me një sëmundje vdekjeprurëse. Djathi u gjet në varin në një krye bashkiaku të Egjiptit në shekullin e 13. Dhe sipas një studimi të ri, ndoshta është djathi më i lashtë i zbuluar ndonjëherë. Mostra ishte mbështjellë me një kavanoz të thyer, ka thënë autori kryesor Enrico Grego nga Universiteti i Catanias, Itali. Arkeologët dyshuan se ishte një lloj ushqimi për pronarin e varit dhe ata vendosën të kërkonin analiza kimike. Ekipi përdori teknika të pazakonta shkencore për të identifikuar atë si mbetjen e një djathi të fortë të prodhuar nga qumshti lopës dhe qumshti dhive. Ata gjithashtu gjetën shenja të një bakterie që shkakton sëmundje potencialisht vdekjeprurëse të brucelozës, e cila përhapet nga kafshët tek njerëzit nëpërmjet produkteve të qumshtit të papastruar. Mostra e gjetur thuhet të jetë 3200 vjet i vjetër.